Islami në përmjet haditheve 7 Kiameti meti Filimi i amshu shmëris Në lidhje me shenjat e kja në burimet e ndryshme janë për cilë disa trasmetimet vërteta, sahih, dhe disa të tjera të cilat janë të hapura për diskutim. Në këto trasmetime, kemi të dhëna detajet të cilat përbëjnë tematikat e prishjes moralit fëtar dhe shoqëror në njërënan, dhe të ndodhive natyrore në anën tjetër. Transmetimet që reflektojnë tema fetare, shoqërore dhe politike numërohen në më shumë se 70-et. Për momentin se kur do të ndodhë kiameti, nuk kemi as një ajeta po hadith vërtet, por duke pasur parasysh se ardhja e pejgamberit fundit, gjithësia ka hyrë në fazën e fundit periudhës kohore, është menduar se qasti i kja fillon me sahabët, dhe prej vitit të tret higjeri besimi në hadithet që përmbajnë tematika të shenjta të kiametit ka hyrë në suazat e parimeve fetare. Në mesin e dietarëve nuk ka ndonjë diferencë të konsiderueshme të opinionit rreth haditheve të vërteta që shprehin dhe vërtetojnë dobësimin e jetës fetare. Para e të dërguarit të Allahut paqja qof mbi të, drejtuar prishjes së shoqërisë dhe degenerimit moralit, në fakt kanë të bëjnë me prishjen dhe shkatrimin e shoqëris, e cila është ndërshenjat e kiametit, por kjo asesi nuk duhet kuptuar si prishje e rendit të universit apo kozmosit. Në të kundërtën, po të ishte ashtu, dirim sot do të duhe që kjo shkatrim të realizohi sepse nuk ka dyshim se prishja dhe degenerimi i qëndrimeve dhe sjelive janë dukuri që kanë filuar qysh në periudën e lumëturisë. Asëri i sadetitë. Në hadithe, lajmërimet që të regojnë për prishen dhe degenerimin e etikës dhe fesë nuk duen vlerësuar si prishen e rendit kosmik dhe të universit, por si shenje degenerimit dhe shkatrimit individual dhe shoqëror. I dërguar i Allahut pa që qofë mbi të, ka të reguar se nuk posedon donë se në cilën datë do të bëhet kja meti, por ka përmendur disa shenjat saj. Në literaturën e hadithit, Në lidhje me këtë temë, më së shumti janë transmetuar në kapitujt Kiame, Sifatul Kiame, Fiten, Melahim, Rikak. Në një rënan, kjo fushë është shumë e komplikuar, prandaj janë munduar që manifestimet e luftrëve politiket për i u të i bëjnë si vazhdimi diskutimeve të Izraelitëve. Ndërsa në anën tjetër, janë dërtuar shumë simbole në lidhje me këtë temë, sa që nuk kemi mundësi të hasim në një fush tjetër të literaturës a ditit. I dërguar i Allahut pa që qofë mbi të ka thënë, nuk do të bëhet kja meti dheri nuk paraciten këto dhjetë gjera, dhe i ka numëruar në këtë mënyrë. Tymi, Dejali, Dabeja, Lindje e djelit nga përëndimi, Zbritja e djalit me rjemes I sajt Je gjugjët dhe me gjugjët Tri përplasjet më dha që do të ndodhi në lindje e përëndim dhe në gadishullin arabik dhe në fund një zjarit cili do të dal nga jemeni dhe do të shty njerëzit derit e vendi rinjalljes Përse cilën tem të përmendur në këtë hadith në burimet tona kemi trasmetimet të ndryshme është një temë posaçme se si do të kuptohet dhe do të komentohen atë dithet që janë të vërteta dhe fikse. Si për shembull për Dexhalin, da ben je gjujtë me gjujtë dhe tymin në lidhje me kuptimin, qëllimin dhe të vërtetën e këtyre shenjave ka qasje të ndryshme. Nuk ka dyshim që do të ishte më e dobishme që kjo temë tu lihet në dorë hulumtuesve të kësaj fushë. Në këtë vend, mund të themi vetëm se këto shenja janë disa paralajmërime për muslimanët që na mundësojnë të lexojmë rrymat që mundohen të përhapin mosbesimin në rrozullin toksor. Rrymat që injorojnë vlerat e shenjta dhe që ndihmojnë në aktivitetet e këqija. Këto rryma në gjithë shekull kanë pasur përfajsuesit e tyre dhe në të ardhmen do të kenë. Sipas kësaj, Dejali, Dabe, je gjujët me gjujët, nuk duhen kuptuar si krijesat jersë zakonshme ose si personalitete, por si tipologji që në gjithdo periud përfaqsojnë të keqen. Një adith tjetër që flet në lidhje me shenjët e kja metit thot, nuk do të bëhet kja meti pa humbur diturie, pa u shpeshtuar tërmetet, pa u shkurtuar koha, pa u rritur vrasjet dhe pasuria që posedoni të mos ju të projë. Nëse i kushtohet vëmendje hadithit për fuqinë e paraqitjes së negativiteteve në kohën para ardhjes së Kiametit, do të shohim se i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka bërë shenj për shumë dimensione të degenerimit. Humbja e diturisë pa dyshim ka të bëjë me gjërat që i takojnë njeriu dhe shkaqet që të dalin prej dorës ti, të cilët do të rezultojnë në humbjen e barazpeshës së shoqërisë. Dituria, duke filluar nga bota e brendshme e individëve deri në shoqëri, e rregullon dhe ndërton themelet dhe marrëdhëniet në mesin e tyre. Vlerat, sjelljet, mendimet dhe idet formohen dhe zhvillohen. Për këtë shkak, humbja e diturisë ka kuptimin e prishjes dhe të degenerimit të rendit shoqëror. Si pasojë e kësaj, njerëzit e zgjatin dorën në tyre në pasurinë, jetën dhe dinjitetin personal të njëri tjetrit i dërguar i Allahut pa që qofë në bita. Në këta hadith duke theksuar tema si shenjët e kiametit, i simulon sahabët dhe umetin e ti që ti jenë më të kujdeshë dhe të largohen nga veprimet negative. Vëndi si janë pasuria, dituria e koha, duhet të vërsojnë mirë, madje edhe rritja e vrasjeve në shoqeri pa marë parasysha është përgatitje për afrim në qastit kja metit ose jo. Prapse prap, është kiamet met apo shkatrimi një individi apo një shoqërije. Në një hadith në gjashëm, i dërguar i Allahut pa që qofë në bitë e ka thënë. Disa nga shenjët e kiametit janë edhe këto. Humbja e dituris, shtimi i njëranësës, shtimi i zinas, përhapja e pirjes verës, paksimi i meshkujve dhe shtimi i grave, dherin atë shkallë, sa që një burit do t'i dakojnë 50 gra. Në këtë trasmetim, shenjat që u numuruan janë duke të reguar prishen natyrore, moralin dhe degenerimet që do të paracite në strukturat shoqerore. Lindje e dillit nga përëndimi, rritje e tërmete dhe përprasje e tokës në disa vënde janë shenja që të regojnë për prishjen e sistemit natyror dhe shkatrimin fizik të botës. Në rëfimet kuranore kemi të njëtën pasqyë. Gjëmimi i të mërshëm, që është gjëmimi i të mërshëm? Kush mund të ta shpjegoj ty se qëfar është gjëmimi i të mërshëm? A të ditë njerëzit dhëtë jenë si fluturat e shpëndare, kurse malet si leshi i prishëm, kur djelit të mblidhet e të humbë shkryqimin, kur ju jetë rëzohen dhe malet të vizin tutje, kur dhe vetë barëse të praktisen dhe gërsirat të bohen, kur detet të vlojnë. Në trasmetime në murimi i njareve që përfaqësojnë përkeqësimin e gjendjes, si që janë humbje e dituris, shtimi i njëransës, shtimi i vrasjeve, zinas, piri e alkoholit dhe pasuris bashk me hargjimet e pakontroluara dhe shtimin e lukseve të individve dhe të qoqeris, kanë përqyllim para remrimin e prishjes dhe degenerimit moralit të individve, familjeve dhe qoqeris. I dërguari i Allahut nuk ka pasur ndonjë qëllim jashtë qëllimeve dhe, dhe mesazheve kuranore, vetëm është munduar të bëjë një lidhje ndërmjet shprehjeve kuranore që kanë të bëjnë me ndodhit para kiametit, prishjen e natyrës, prishjen dhe degenerimin e moralit dhe shoqërisë, si dhe paraqitjen e anarkisë. Në Kur'anin Fisnik mund të shohim ajete që tërheqin vëmendjen për kiametin dhe ajete që shprehin gjendjen e njerëzve në atë ditë. Sigurisht që janë të humbur ata që më hojnë takimin me Allahun. Kur ora e kja metit të vipa pritur, ata do të rrasin. Të mjerët ne, sa shumë që e kemi neglizhuar kja metin në jetën e tokës, dhe do të bartin gjunahet e veta mbi shpinat e tyre. E, sa e shëmtuar është ajo. Sa i përket ti, veprat, e mira të cilit do të rëndojnë peshore, a i do të ketë një jetë të knachur në gjenet. E se i përket ati, veprat e mira të cilit nuk do të rëndojnë peshore, a i do të ketë si strehim umnerën e gjehen nemit. Por ne më e rëndësishme është që dhe mos të harojmë para lejmërimin e të dërguarit Allahut pa që e qofën bitë, se kja meti është vdekja gjdo njerit nga ne. Enes i bën më liku rëfen se akra Ibn habisi, e kishte pyetur të dërguarin e Allahut. Kur do tjetë kja meti, o Resulullah? Përgjigja ishte, ti qëfar ke përgatitur për të? Kjo fjallet të dërguarit Allahut pa që qofë në bitë, Në këshilon se në vend që të meremi me kohën se kur du të bëhet kiameti, të meremi me atë, se a jemi gati për të pasi të ndodhë. Kiameti në tregon se jeta kalimtare kësa i botën krasim me jetën e amshuar, nuk është asë gjë, se jetë e amshuar fillon me kiameti. Rëndësi ka që në atë ditë kur do të shkatërohet gjithë shkatë, rohet, kemi mundësi të jemi në kambë dhe zemratonat të mbushurat. 美满。